Për muajin prill nuk do të ketë paketë refinanciare nga Qeveria për pensionistët. Rritja e çmimeve do të përballohet vetëm me indeksimin e pensioneve që kanë nisur të diskutohen në Qeveri. Për këtë, Ministrja e Financave Delina Ibrahimaj shton se po shikohen masat e shtesës që do të jepen. Në fakt, ne kemi të parashikuar në buxhet për këtë vit një fond I cili I dedikohet mbështetjes sociale. Ne përpunojmë intensivisht për rritjen e pagave dhe do të synojmë që në fakt pagat të rriten gjatë vitit për jo vetëm për punonjësit e administratës publike, por edhe punonjësit në sektorin privat. Një nga hapat qendrorëm që është një hap shumë I rëndësishëm, është dhe rritja e pagës minimale, si asnjëherë tjetër nga data 1 prill do aplikohet paga minimale prej 40.000 lekësh, pra 6.000 lekë më e lartë se ajo që është sot, e cila do të ketë një impakt jo vetëm në pagat në punonjësit të cilët janë pagamarrës minimal, por edhe në të gjithë strukturën e pagave, jo vetëm në administratën publike, por edhe në sektorin privat. Për sa I përket pensioneve, ne kemi një politikë e cila tashmë është e konsoliduar për indeksimin e pensioneve në bazë të inflacionit. Pensionet gjatë vitit kaluar u indeksuan 2 herë dhe ne do të vijojmë me politikën e indeksimit të pensioneve me qëllim që të gjithë efektet e krizës dhe të çmimeve të shtuara prej inflacionit të luftës të mos kenë ndikim në pensionet e pensionistëve. Për momentin nuk ka nuk kemi përcaktuar një politikë të dhënjes së një shpërblimi të menjëhershëm në muajin prill. Në mbledhjen e qeverisë është folur edhe për rikthimin në detyrë të punojësve të policisë së burgjeve që janë larguar më parë me dorëheqje, por nga ky proces përjashtohen ata që kanë marrë masa disiplinore.